ka përfunduar afati aplikimeve për subvencionet në bujësi, që nisi me 27 mars e vazhdoi intensivisht deri me 19 prill. Edhe në ditën e fundit të aplikimeve në skemën kombëtare, në zyrat e Blushnjës, ka patur fermer që kërkonin të plotësonin aplikimet e tyre. Pjesa më e madhe janë përfitues më shumë se një herë në skemat mbështetëse në vitet e shkuara. Sa herë ke aplikuar? 3 herë për naftën. Po kam marrë si përfaqje stokës. Kam i të korsi për të bërë këtu. Për çfarë skeme? Për naftën e prapër këto, për pushim. Ju ndihmojnë subvencionet? Na ndihmojnë, si të ndihmojnë. Naftën pakën e hekin balë. Më mirë është t'japin më shumë. Po dhe kaj bere qavë. Do e aplikoj si vjetë, për herë të parë. Në kruve kam pasur? Po këtë ratë? Këtë ratë dhe kam mjëllë gjusëm gru, gjusëm melbë. Si pas statistikave rajonale të drejtorisë e bujësis, vetëm për skemen e naftës kanë aplikuar 20.222 persona. Këtë vit në skemen kombëtare të mbështetjes në bujësi, ishin 8 skema përfituese, ku një vend i veçantë ju dha edhe tufave blektorale, si dhe bashkimit të sipërfaqeve të fermerve, si një prioritet për vitin 2024.